Këtë fundjavra, 250 infermier të spitalit rajonal të Durësit kanë marrë pjesë në testimin për matin e njohurive të përgjishme të personelit të mesëm shëndetësor. Testimi i cili u mbajt në mjediset e shkollës së mesme të përgjishme në Infrashëri është zhvilluar ndarë në dy orare të ndryshme. Për mbarvajtjen e tij janë kujdesur specialistë drejtorisë së shëndetit publik dhe fondit sigurimit dhe kujdesit shëndetësor. Drejtori i këtij fondi Arjan Qoku, pasi ka uzuar koordinatorët për mënyrën e zhvillimit të testimit, është shprehur se kanë marrë pjesë të gjithë personat e parashikuar për testim dhe pas përfundimit të tij do të zhvillohet procesi vlerësimit. Në kuadrin e zhvillimit të testimeve për vlerësimin e infermierëve në të gjithë Shqipërinë edhe në Durrës zhvillohet ky testim. Në këtë testim marrin pjesë rreth 250 personel infermierë dhe ai do zhvillohet në dy orare, në orën 1 me 2 dhe në orën 3 me 4. Aktualisht ka filluar procesi i parë për 5 grupe dhe deri më tashi kanë marrë pjesë të gjithë personat e parashikuar që do merrni pjesë. Nuk është që është bojkotuar apo ka pasur kontestime për sa i përket? Deri tashmë nuk është bojkotuar dhe ka ecur normalisht. Infermierëve të parë që kanë përfunduar testimin, u është nevojitur vetëm 30 minuta për zgjidhjen e pyetjeve. Ata janë shprehur se testi ka qenë i nivelit mesatar dhe pyetjet e tij kanë qenë pjesë e konferencave të ndryshme shkencore dhe trajnuese, në të cilat ata kanë qenë pjesëmarrës. Për mua është pyetjet janë mbi nivelin mesatar, por janë gjëra që dihen, qoftë ana klinike, qoftë ana e menaxhimit të mbetjeve spitalore, edukimit shëndetësor në vazhdim, për mua gjithçka është shumë mirë. Testimi ishte shumë i lehtë. Një infermiere që ka studiuar dhe ka eksperiencën i bën të gjitha. Ishin pyetjet artikuluara sakt, termat mjekësor ishin të kuptueshëm. Shumë i thjeshtë. 35 pyetje, për gati 35 minuta, 40 minuta mbaruan. Termat po, po, shumë i qartë, shumë i qartë, çdo gjë shumë i qartë. Një orë është e mjaftueshme për shkollën? Po, besoj se po. Problem fare.